Shëndetje, duke u nisur nga e quajmë Petrina, mësuese e lëndës së etikut dhe teknologjisë në shkollën e mesme dhe duke u nisur nga kurrikula e sotme që është përshtatja pra vlerësimi i kurrikulës me kompetenca, atëherë unë duhet të trajtoj diçka të veçantë. Duhet të trajtoj mënyrën se si vlerësohen dhe se si mblidhen portofolët për vlerësim gjatë në fund të një tremujori. Atëherë, për të vlerësuar nxënësit në mënyrën e mësimit online, unë kam zgjedhur të përdor platformën, një nga platforma, siç është platforma Google Classroom. Sigurisht që mënyrën se si ne kemi hyrë në këtë platformë, si jemi regjistruar dhe kemi krijuar account dhe më pas kemi krijuar klasat përkatëse, nuk do t'jetë temë e këtij leksioni, por unë së pari dua të shkoj më thellë në mënyrën se si do vlerësohen nxënësit në punët që ato kanë bërë. Ky është accounti im në Google Classroom, të cilin ju mund ta krijoni duke u loguar me anë të një username dhe një password, ose juve mund të hyni në këtë platformë duke aksesuar nëpërmjet një Google account apo një account në Facebook. Po ta shikoni, kjo është platforma e im që un kam krijuar, klasat e mia, dhe janë klasat e etikut, e lëndës tik për 11, klasat e tik 10 dhe klasa e teknologjisë. Unë do të hap klasën teknologji, në cilën janë nxënësit e maturantë të cilët e kanë zgjedhur këtë lëndë, sepse është një lëndë me zgjedhje. Së pari kur unë kam krijuar klasën, klasa është pajisur me një kod klase, të cilin unë pasi e selektoj, e dërgoj online në mënyrën që ne kemi zgjedhur për të komunikuar me nxënësit, prindrit apo mësues të tjerë, dhe ata janë bërë pjesë e kësaj klase. Pra, po të shikoni në rubrikën njerëzit, people, pra njerëzit, nxënësit, do të shikoni që këtu janë të regjistruar të gjithë nxënësit dhe pastaj fillon bashkëpunimi me ta në këtë platformë, në këtë klasë. Sigurisht që në këtë klasë unë mund të ftoj të tjerë mësues nëpërmjet adresës së tyre të emailit, apo mund t'i ftoj kur ata janë pjesë e kësaj platforme dhe mund të themi ose mund të bëjmë të njëjtat gjëra ose gjëra të përbashkëta për vlerësimin e nxënësit. Pra, në rubrikën stream ose detyrë ose wallpaper i klasës, ju të shikoni që këtu ka zakonisht materiale të cilat mësuesi i ndan me nxënësit apo dhe me të tjerë që e ndjekin pra online, dhe këtu ka detyra apo ka mesazhe apo ka data apo ka gjërat me cilat nxënësi dhe mësuesi komunikon në mënyrë të përgjithshme. Tjetër e rëndësishme për ne është që të shohim kush janë detyrat që janë dhënë në këtë klasë. Atë detyrat që unë kam dhënë në këtë klasë vlejnë për të vlerësuar nxënësin brenda një periudhe të caktuar tremujore. Periudha e dytë që ne kaluam ishte në lëndën time konkretisht të teknologjisë, kishte të bënte me komunikimin grafik. Pra, atëherë, nxënësit për të bërë vlerësimin në këtë detyrë, pra deri këtu kishim arritur në kohën që ne u shkëputëm nga mësimi offline, atëherë ne unë kam krijuar një pyetje dhe kam thënë nxënësve që ai keni të qartë detyrën që do të kryeni në platformat online. Dhe të gjithë nxënësit, të detyruar ose jo, kanë qenë për të treguar që a janë të qartë se çfarë do të kryejnë në këtë platformë. Dorëzimi i detyrave të lëndës teknologjisë që nënkupton realizimin e testit për mbledhës. Pra, testi për mbledhës ka qenë testi dhënë në 3 variante të ndryshme. Nxënësit nuk kanë qenë të detyruar të plotësojnë të 3 variantet, por mjafton njërin prej tyre, dhe kanë qenë të përmbledhur një uri në lidhje me projekcionet, me prerje të objekteve, ja është dhënë objekti dhe ato do të realizonin 2 prej planeve të projektimit, pra dhe do të tregonin elementet specifik të prerjes. Detyrë tjetër, konkrete, ishte që nxënësit i jepeshin 3 projekcione të një trupi dhe ai do të ndërtonte aksonometrinë e tij. Pra, mund të ishte rasti që më ndërtonin isometrinë apo dimetrinë e tij.
Dhe së treti, nxënësi do ndërtonte, pra do të bënte skicën e një rakordimi, që do të thotë që ai do të bënte rakordimin midis dy harqeve me një hark, i një harku dhe një drejtëse me një hark, apo i dy drejtësave në pozicione të ndryshme me një hark. Sigurisht që nxënësit pasi morën detyrën secili në mënyrë individuale punoi në shtëpi. Sigurisht gjatë kohës që ata nuk kuptonin ose kishin diçka të paqartë, mund të drejtonin pyetje në këtë platformë, pyetje në wallin e klasës, të cilët ishin të ditur pra ishin të dukshme nga të gjithë. Dhe me krijimin e pyetjeve, u bë qartë edhe gjithë detyra. Detyra pasi skicohej mund të ngarkohej si foto në përgjigjet që jepnin nxënësit në lidhje me këtë pyetje. Dhe dorëzimi i kësaj detyre, që mund të quhet dhe vlerësim për testin, është në këtë vend. Pra, shohim detyrën dhe shohim vlerësimet që kanë dhënë nxënësit. Atëherë vlerësimi i nxënësve është bërë duke parë që 109 nxënës që kanë zgjedhur lëndët teknologji me zgjedhje, një pjesë e tyre e kanë dorëzuar, pra e kanë dorëzuar detyrën dhe një pjesë tjetër ende nuk e kanë dorëzuar. Por duke parë që dorëzimi i detyrës ka pasur afat, atëherë është në dorën e mësuesit që të shtyjë afatet e korrigjimit. Për shembull, një nxënëse këtu e ka dorëzuar detyrën, është pranuar nga ana jonë, sepse ngarkesa e madhe online e nxënësve bën që ata të çorientohen dhe mos dorëzojnë detyrën në afat, është bërë që unë t'ja pranoj detyrën, qoftë edhe me afat më të vonuar. Por jam e detyruar, me që shoh që një pjesë e nxënësve ende nuk e kanë dorëzuar detyrën, ata mendojnë që e kanë hedhur në wallin e klasës, por nuk e kanë dorëzuar në vendin që unë do ta korrigjoj në këtë hapësirë këtu. Atëherë unë do t'i bëj edhe një herë, do t'i bëj thirrje që ata duhet patjetër të sjellin detyrën ta dorëzojnë këtë detyrë. Pra, kjo detyrë që dorëzohet edhe korrigjohet, mundet më pas që ne ta kthejmë dhe ta shkarkojmë ose ta eksportojmë në një Google Sheet. Pra, ne ta kthejmë këtë detyrë dhe ta eksportojmë në Google Sheet. Dhe këtë Google Sheet, pra këtu, në këtë pozicion, pra copy all marks to Google Sheet, ne mund ta përdorim nesër si regjistër klase. Pra jashtëzakonisht kollaj, ne mund ta përdorim atë si një regjistër klase. Atëherë, marrim detyrën tjetër. Një detyrë tjetër ishte realizimi i portofolit. Është vlerësimi i tretë që bëhet në llojet e vlerësimit të nxënësve dhe unë e kam vendosur si detyrë krijimi i objekteve në kushtet e shtëpisë. Dhe po ta shikoni, nxënësit kanë filluar të krijojnë objekte, akoma nuk është mbyllur tremëjori ose periudha e dytë. Pra, çfarë do bëjmë? Do krijojmë objektet. Do t'i krijojmë objektet, do t'i ngarkojmë në këtë detyrë. Për ta bërë më peer-to-peer, pra vlerësimi i nxënësit me nxënësit, ose vlerësimi i nxënësit me mësuesin, ose ekspozimi i detyrave që nxënësit jenë të qartë që një detyrë e një nxënësi është shumë herë më e bukur se detyra e një nxënësi tjetër, pra të kishte një konkurrencë, atëherë unë vendosa që këtë lloj dorëzimi të portofolit ta bëja nëpërmjet një platforme tjetër që është Padlet.com. Krijova një Padlet, sigurisht që duhet të kesh account në këtë platformë, pra të jesh regjistruar në Padlet.com ose të aksesohesh nëpërmjet një account në Google account apo nga Facebooku dhe më pas të përdorësh një wall, një dras të zezë, pra aty të vendosësh të gjitha klasën. Pra, Padleti është një klasë pa mure, që nënkupton që të gjithë nxënësit e shohin njëri tjetrin. Vlerësimi i mësuesit është i dukshëm për secilin prej tyre dhe që punimi më i mirë, punimet më të mira dallohen sepse është një ekspozitë e hapur në mënyrë online. Unë do ta klikoj Padletin. Edhe çka kam bërë? Unë kam thënë disa porosi nxënësve, ose disa udhëzime, që mënyrën se si ata do ta klikojnë Padletin, si ata mund ta gjejnë. Ata mund të klikojnë direkt te linku që unë kam vendosur, pra Padlet.com,
pra direkt te linku, dhe pasi klikojnë linkun, gjejnë kolonën përkatëse të klasës, klikojnë te butoni plus, që do ta them tani ku ndodhet në Padlet butoni plus për t'u hapur dritarja tyre personale dhe të shkruajnë dhe do të ngarkojnë pra objektin që ato kanë bërë, pra me foto, dhe do të shkruajnë emrin e tyre përkatës. Sigurisht që poshtë fotos, çdo foto ka buton like dhe nxënësit, shokët e tyre mund t'i klikojnë me like me njëri tjetrin. Gjithashtu mund tjetë edhe komenti mësuesit për detyrën, ose një koment i shkurtër i nxënësit në mënyrën se çfarë materiale të mjaftuara teknologjike ai ka përdorur dhe sigurisht që mënyrën se si ai e ka realizuar. Atëherë kalojmë te Padleti. Pra ky është Padleti. Pra klikojmë te Padleti. Padleti është titulluar me emrin Ekspozit, krijimi i objekteve me materiale të mirëfillta teknologjike. Këtu në këtë hapësirë nxënësit e klasave të 12 në lëndë teknologji do të vendosin objektet që ato kanë krijuar. Pra, kjo është një mënyrë mjaft e mirë që të gjithë nxënësit të marrin një vlerësim për një detyrë krijuese që ato kanë bërë në kushtet e shtëpisë. Pra, ky është vlerësimi që do bëhet. Atëherë janë ndarë, si shikoni maturat përkatëse me emrin e klasës, çdo nxënës gjen klasën e tij. Këtu ka butonin plus që ata klikojnë dhe mund të shtojnë punimin e tyre, vendosin emrin e tyre përkatës, i dhënë një titull objektit që ata kanë krijuar dhe pastaj mund bëjnë një përshkrim të shkurtër të objektit. Klikojnë tek upload për ta ngarkuar objektin. Objekti mund të jetë i ngarkuar paraprakisht në librarinë e Padletit, ose ato mund ta gjejnë ku ndodhet objekti në kompjuterin e tyre dhe mund ta marrin prej aty dhe mund ta sjellin në librarinë e Padletit dhe më pas, duke e klikuar, vjen në dritaren që ato mundsojnë me emrin e tyre. Okej, ja erdhi. Kjo ishte vetëm për provë, pra nuk është kjo, do ta heqim. Edhe dritaren që unë krijova mund ta fshi. Atëherë këtu janë të gjitha punimet që kanë bërë nxënësit. Unë kam bërë një vlerësim, pra, për nxënësin, kam dhënë edhe një klikim, një like, dhe vajza e dytë që ka bërë një pantofull kanë marrë like. Djali me shkopinj pra, të akullores, bishtet akullores ka bërë një mbajtje të stilit të lapsave. Djali me një shishe plastike të cilën e ka prerë në mes, duke i vendosur një zinxhir, ka bërë shumë interesante një mbajtje të lapsave. Vajza ka bërë me CD-t, ka krijuar një orë, jashtëzakonisht bukur, pra me një orë. Vajza tjetër ka bërë një mbajtje të celularëve, shumë bukur. Kalojmë te një klasë tjetër, pra me lugët plastike ka krijuar një mbajtje qiriri shumë e bukur. Me fundin e një shishe ka bërë një vazë lulesh, me karton ka bërë një mbajtje të letrave higjienike, e kështu me radhë. Janë punime më të ndryshme të cilët nxënësit ka bërë shport për të mbajtur frutat apo bukën, pra me letër, me karton, pra ka bërë ndriçues të ndryshëm, ka bërë biçiklet, pra shumë e bukur. Kustan, pra zbukurimi, klasa tjetër, edhe kështu me radhë. Atëherë të gjithë nxënësit që marrin nga një like, pra që marrin shumë like, atëherë do të shikojmë që cili ka marrë më shumë dhe vlerësimi më i mirë, ai që ka marrë më shumë do të jetë sigurisht më i vlerësuar në kohën që ne të jemi në shkollë dhe do t'ja printojmë me ngjyra dhe do t'ja vendosim në një vend të dukshëm të shkollës, por sigurisht do të ketë edhe notën maksimale në vlerësimin e portofolit. Pra, është mënyra shumë e mirë me anë të portaleve dhe me anë të mësimit online që ne të bëjmë vlerësime, qoftë vlerësime të vazhdueshëm, duke e kombinuar këtë lloj vlerësimi me Classroom.google.com me Zoom.